Mirëmbrëma zonja dhe zotrin, mirë se erdhët në takimin e radhës me emisionin Argument Plus. Po e nisim këtë emision me disa minuta vonesë pasi që njëri nga mysafirët e cili ishte planifikuar për të qenë pjesë e këtij emisioni, nuk ka arritur ende në studion ton, duke e pritur u vënuan për filluar këtë emision, e në ndërkohë me shpresë që ai do të arrijë shëndoshe mirë në redaksin ton pasi që është duke ardhur rrugës, ne do ta presim për të na u bashkuar në këtë emision në kuadrin të cilit siç ju kemi paralajmëruar, do të flasim për temën më aktuale në Kosovë që nga dita e djeshme. Policia e Kosovës ka arrestuar 40 kosovarë të dyshuar si pjesëtarë të grupeve terroriste. Shtetit Islam të Irakut dhe Shamit, ISIS dhe krahut zyrtar të Al-Qaidas në Siri, Al-Nusra. Arestimi një ditë më parë i këtyre të dyshuarve kanë nxitur debat lidhur me të ardhmen dhe sigurinë e vendit tonë. Krerët më të lartë të shtetit janë zotuar se nuk do të lejohet që Kosova të bëhet qerdhe e terrorizmit dhe radikalizmit fetar, ndërsa kanë mbështetur aksionin e policisë së Kosovës. Të dyshuarit për terrorizëm sot janë paraqitur në seancën dëgjimore, ndërsa vendimi për caktimin e masës së paraburgimit u tha se do të merret brenda 48 orëve. Për të folur më gjerësisht për aksionin e policisë për arrestimin e 40 kosovarëve të dyshuar për terrorizëm dhe në përgjithësi për këtë temë, e cila thashë që është aktuale shumë këtyre ditëve në Kosovë, sonte me mua në studio tani për tani është imami i xhamisë së madhe në Prishtinë, Mullah Shefqet Krasniqi. Mirëmbrëma dhe mirë se erdha hoqë. Mirëmbrëma, mirë se gjem. Paralajmëruam që e kemi edhe një mësafir tjetër, ai është profesori i antiterrorizmit Kol Krasniqi, i cili na ka njoftuar që ndërkohë do të mundohet të jetë në studio për shkak rrugës siç njoftova, ndërkohë që do ta presim nëse do të jetë në gjendje për të na u bashkuar, por derisa profesorin ta kemi këtu, ne do ta vazhdojmë emisionin ashtu siç ju kemi premtuar me hoxhën e nderuar Shefqet Krasniqin, por paraprakisht më lejoni të nderuar shikues që të ju njoftoj se një ekip i tërë i Radio Televizion 21 ka punuar gjatë ditës së djeshme dhe sot në ndjekje hapas hapi të lajmeve dhe zhvillimeve pas arrestimeve të fundit në vendin tonë. Fillimisht ndjekim kronikën e kolegës Besiana Krasniqi, e cila e ka përcjellur seancën e sot me dëgjimore kundër 40 të arrestuarve. Dyzet të dyshuarit për përfshirje në organizatat e shpallura terroriste që u arrestuan dje, u sollën në mesditë në gjykatën e improvizuar afër kinemas ABC në Prishtinë. Sjellja e tyre në gjykat u bën në masa të rrepta të sigurisë dhe nën përcjelljen e një numri të madh policësh. Vëmendje tërhoqi automjeti prej nga policia nxirrte disa prej të arrestuarve. Por medjeve nuk ju lejua filmimi brenda gjukatës. Urnoni hynin brenda pa kamera, pa mjetet e zimit diçka. Pasi të gjithë të dyshuarit hynë në gjukat, nisi seanca dëgjimore për caktimin e masës ndaj tyre. Sipas kryetarit të gjukatës themelore, vendimi nuk pritet të merret sot për shkak të numrit të madh të të dyshuarve. Seansa nuk kryhet shpejt. Mundet me zgjat deri në orët e vona të natës. Vendim nuk ka deri mas nesër. Vendim nuk ka deri mas nesër. Jo. Vendimi sonte mos pret askush se nuk ka shans më marr për faktin se numri i personave të pandehur është shumë i madh. Obligimi i gjykatës është me filluar seancën sot, por nuk është obligimi i gjykatës me marr vendimin sot. 40 të arrestuarit janë nga rajoni i Prishtinës, Gjilanit, Pejës, Mitrovicës e Ferizajt. Ata u arrestuan dje në ndyshimin se janë të lidhur ngushtë me organizatat terroriste në Siri. Ky operacion i policisë u mirëprit nga të gjitha institucionet vendëse e ndërkombëtare. Kjo është kronika që sapo e ndoqëm të nderuar shikues, 40 të arrestuarit në ndyshimin për terrorizëm sot janë paraqitur në seancën dëgjimore, ndërkohë që kronika që sapo ndoqëm ishte derisa seanca po vazhdonte në orët e mbrëmjes, seanca ka përfunduar dhe vendimi lidhur me masën e paraburgimit, siç e dëgjuat edhe kryetarin e gjykatës themelore, do të merret eventualisht nesër ose mas nesër. Si do qoftë të arrestuarit ndodhe në qendrat e paraburgimit. Hoxh, dëgjuam edhe kronikën, jemi dëshmitar të asaj që kemi parë dje, sot 40 kosovarë të arrestuar në ndyshimin për terrorizëm. Si e keni parë aksionin e policisë, aksionin e shtetit
për kapjen e këtyre të dyshuarve. Bismillahirrahmanirrahim. Edhe ne, sikurse ju dhe të tjertë, dhe si çdo shtetar tjetër kemi në gjune për mjet medjave, ndoshta të pak me vënë se çka ka ndodhur dhe pastaj jemi kyqur për ta kuptuar më mirë, për të përcjellur media se çfarë do të ndodhur. Dhe atë çka e thati në kronik, dhe çka është thonë gjatë tërë ditës, ata kanë dalë para, apo është bërë një seance veçantë për ata 40 të para burgosur. Aksioni si aksion i policisë, respektivisht organeve të shtetit, me theks të veçantë, Ministrisë Mbrojtjes, e cila edhe është e thirrë për të ruajtur rendin dhe qetësinë, sigurinë e shtetit, natyrisht se jo vetëm kjo hap, po çdo hap tjetër që e merr Ministria në këtë kontekst, ndaj kujt do qoftë, ne si qytetar, po dhe si hoxhallar, e kemi për obligim fetar, moral dhe këmtar, ta mirëpresim, gjithmonë duke qenë të bindur se arrestimet nuk bëhen me paragjykime, nuk bëhen me prapavi politike, nuk bëhen me tendenci për ta zhvendosur vëmendjen e publikut, qysh në base është flitur për rastet e kaluara. A dyshoni për këtë? Por, çdo gjë është e mundur. A dyshoni ju personalisht? Tash vjetë e dyshoj. Por, ky problem, që tashmë është top list e krejt të gjitha lajmeve, më ndoj se është egzageruar dhe është dhanë hapsir shumë më shumë se sa që se po mendoni kështu? Për shumë fakte dhe arsye. A nuk i duken pak 40 të arrestuar për terrorizëm? Ata mund t'jen edhe 7 edhe 20 t'jen 400. 40 të arrestuar, endë nuk ka asë një akuzë ndaj asë njërët ndaj tyre. Për procedurat janë të tila? Me gjitha të po, edhe dëgjuan fjallën e prokurorit, e para. E dyta, gjdo fushat të cilën e mërë policia me urdhëres të prokurorisë, njerë është parim i drejtësis, njerëzit janë të pafajshëm, deri sa mos të vërtetohet, ndo një vepër të cilën e kam dhe. Aksion policor. Aksion mirë, që i aksion të policor, është përëndësi, po të më përgjësiju në për qëllim, jo vetëm për këte. Kjo fushat, pra për këthejnë ata shë fushat, se në që e edhe fushat. Që e një aksion, se përse aksion policor. Që e aksion policor arrestimi, por fushat për që e une fushatën e cila është bërë kunder islamit dhe muslimanve, atë për du me dalë. Sepse 40 veta, jenë pjesë... Ju po besoni që këta janë pjesë një fushate, kunder? E zeza, e liga, që e si dushtë, së është më rëndësi, e kësaj ka filluar me vite. Fatkeqësisht, nga fillimi i luftës së Kosovës. Ku mendoj se i gjithë populli kosovar, s'pak ata që kanë shpirt, inshallah, ta kanë shpirt, s'pak shpirt njerëzor human, e kanë ndjen një keq ardhje se çka është duke ndodhur popullit syrian nga pushteti mizer zullumçar, sepse pak a shumë e ke pas një gjajshmëri ne me atë popull. Dhe jemi solidarizuar me ta në një farë forma, po tjetër ne si popull edhe qeveria, o solidarizuar. Dere sa gjërat kanë askaluar dal nga dal, dhe gjendja kanë ndryshuar atje në teren. Mirë, kanë fillu të qfaqen grupe të ashtu quajtura ekstremiste radikale prej tyre në ndek të Al-Kaides, në Siri, dhe një grupe ashtu quajtur në Nusra që edhe tash edhe je përmenet. Me momentin që në qfaq këto grupe, ka fillu rreziku këto. Ju po i quani grupe të ashtu, po thuani grupe të ashtu quajtura, por të tila i kam vlerësuar institucionin ndërkombëtare, departamenti amerikan i shtetit. Unë nuk jam të mohuar terroriste, se ty ben kam qenë, asin një, as por, kur fitet për dikëm për diçka, është e vërtet, në që tjetë e vërtet.
Leja të grupet, ne kem hallën deri te popullit ton. Se sim të marrëm ata, as sim të imbrojt. Përkundrazi, si pasojë atyre grupeve, përkundrazi, ne nuk kem të mohuq ato janë radikale, ekstreme, terroriste, sepse po do më dal tash të aktet terrorist që ndodh ditën e Bajramit, po do më dal tash, më lejo dal. Fillimi atje, me fillimin e çfaqjes luftës në Siri, të gjithë hoxhallarët, spaku unë mendoj, të gjithë, mbase ne jena për minimi veta hoxhallarë në Kosovë, emrana një mive mund tjetë një a dy, nuk e di, por unë jam i bindur, spaku një horit që i kam, se të gjithë hoxhallarët, pa preja shtim, disa ma me zë, disa ma pak në heshtje, kanë thirrur në mës shkuarje të djemve ta në Siri. Prej të parve, nëse s'kam qenë i pari, më bëndej që kam qenë edhe i pari krejt, kam thonë o dje, mos shkani në Siri. Populli Sirian, me 20 milion banor, nuk ka nevoj për djemë të tonë. Vallahi nuk ka nevoj. Kaftë me të Siria, me shlirua 24 shqiptar, e ka marë puse atë. Se jam vetëm 40, ka më shumë. Atëherën fillin, 3-40, po. Tash po flitët që janë Kosovë, hala thëmë 5-6 janë. Shash fund ka dalë 100-150, ka kusit din, 20 din. Vetë ministria është me ka thonin 30, 40, 50. A që shta, ka dalë ashtu me lajmë? Po ka dalë, unë po flasë si mazdanave tyne. Se flasin për gjithësi për qytarë, po, dhe nga maqinëria dhe nga... Po flasin, po, për Kosovara po flasin, për Kosovara. Dhe haxhallarë kanë dalë kundra. Dhe më sërra se ne, bashkë me kolektet tonë, në njëra për mënyrën tjetër, kemi qenë një prej shkaktarëve të fort, që i kemi ndalë shumë djemë ndoshta, që kanë pas mendjen me shku, por të ingulli gjeratat tona, respektivisht të na pyetur neve, qoftë drejt për së drejti, qoftë në përmjet telefonatave. Kur përthoni neve, ju e keni fjallën për vete, imamat, dhe për gjithë imamat, shumicën me ndaj une, thash, une nuk ma përgjësi për të cilin. A nuk besoni që në mesin e imamve ka të tilë që... Nuk i di, këtu du dalë, atë pik du të ashtjelej, edhe atë du të ashtjelej. A bëmë vetëm një lutje hoqë, ta bëjmë fillim se... Ne gazetarët jemi mësuar të ndërhyjm, ju jeni mësuar të flisni edhe xhamatit. Me ndërhyje s'ka problem, ama fjali ta përfundoj. Duhet fjali do ta përfundoj unë. Prandaj jeni më i shkurtër që të kemi aftësi. Wallahi, tim ka thirrën në mision mua me sharusanët, nuk më sën kon thirrë ti mua do që na jemi bukur, as jemi bukur, kem ditë grave. Prandaj më them disa. Unë nuk kem ditë grave, unë jam në mision drejt për së drejti. Dhe qytetar presin prej meje me sharu dhe ka nevojë sepse tash më shtini me dalën në fund. Kjo huti e cila shkaktuar që 24 orë, huti e madhe, me këtë qarë dhe po e them, onës ndëgjova, basi ju këni për cilë ma shumë, nuk dul kërkush për i liderve tanë politik, për edhe hecis tonë me e stabilizu gjendjen o vla, nuk ka nevoj me kriju panik në shëqëri, të lutem. Jena, për ata thë nuk o bënamë që ka rrë ishtu këtë rrë. Ishte presidentja sot në teren, shkojnë në Greqanisë. As presidentja. Aty tha që Kosova nuk dhe të lejo të jetë vend. Aje nuk është mi që cu popullin. Aje është deklarat e një kandi tjetër. O përflas deklarat. Ashtë president e shtetit. Përgjegjës e për qytetarët. One nuk për më hoj që është presidentja. Nga kush për plis një tragoj? Na im të rënava? Jo me ragu, por me dhonë një komunikat që i qetësën popullin o ju njerës, jenë arrestuar 20 veta, nuk e bënë nami. Kush dhe duaj të bënë? Po kush dhe qopi liderve tonë politikë? Kemi dëgjuar kriministrin të ke deklaruar që e ka autorizuar. O tjetër, o nuk tjetër me autorizu, unë për flasë për shapën, ju e për shqiqerin. E kush është dashtë të bëjë? Po familjeti jo në ka nevoj me dalë, andaj le të shfrizojmë një këtë mundësi. Kosova s'ka institucionë, këtë mundësi, o vla. Po kjo është problem tash. Me kemi presidentën që ka reaguar. Po kjo është problem sepse është vendosur vëmendja nga gërqi politik, në endën parlament është i virur peng, o harru ura i bret atje, o harru e problemi veret atje, në dul njeve ditën e dytë bajramit atje njeri me kokë në dorë pre njerëz. A ka rasti si këtë ditën e dytë bajramit në festen më të madhët muslimënve, ju nuk është hera e parë, është e ka ndodhë dhe para 2 vjetë, është shfaqur në gjajshëm me të është dhoni deklaratë se Kosova rrezikoi për terrorizmit, mi fut panik njerëzve. A është komplot kjo, apo ju kuptojmë gjajtë? Lutem, apo të një thoni kështu? Po tash, këtu, a është komplot e ati zotni sa tje, ta quaj kushtimi, se zotë ta quaj zotni, i cili dërë shkakton të mërë në këtë botën, të mërë pa fije mëshirën dhe njerëzimit. A është komplet i medjave tona për të ruaj të ratë lajmë, për të shfaqur ditën më të gëzushme të muslimënve, kemë betët dërgjegjën e se cilit. Por, në kitë huti që është kriju të këni, ka nevoj me qësu njerës, o, ju milet, me fjallorin katonar, o, ju milet, nuk ki nevoj për panik kërkush.
Lënia drejtësisë, i kena marrë 14, mund t'i marrëm edhe 30, mund edhe 50, mund t'jenë persona të ndryshëm. Ne do të vërtetojna me ta, me momentin që nuk vërtetojnë fakte dëshmi, lirohen, kërkën fale për njerëzve o krypuna. Po akujte edhe njerë dëshirën për ndërhyrë dhe nevojën për të kërkuar. Nuk ka dërë, po, i lirë. Raporti i prokurorit Williamson, lidhur me pretendimet e senatorit Dick Marti, është paraqitur po të njëjtën ditë, kur kosovari Lavdi Muaxheri u shfaq në Siri, në media, në Facebook, për dhe rrjetet sociale, duke prerë kokën e një të riu dhe duke mbajtur atë në dorë. Dhe me thënë, ne kemi raportuar edhe për Williamsonin, edhe për atë, që të mos ju atriboni medjave se po bëjmë shumë panik. Jo, jo, panik. Ne nuk po i frimë zjarë. Jo, zëtë, jo, jo, nuk, ma bë halal. Unë nuk i përgjithsej të gjitha medjat. Nuk flasë me emën. Por, panik të madhe kryohë në përmet medjave dhe disa të ashtu quajtor analist, të cilet nuk janë gjendje me qëllim, apo nuk e din, nuk e di, me dalue realitetin e një islamit të mirëfilt. Predikimin e shëndosht fest Zotit. Ne jena muslimon që 600 vjetë, nuk jena që edhe 10 vjetë. Ne fen nuk mund të ndrojmë pse këna fitu se të pavarësin, apo pse andeja këndej. O Zotni, ne jena muslimon. Ne kemë festën tonë, bajramit nuk kemë nevoj me shku me na kriju të merë. Që ati lojmi kushtaja 2, 3, 4, 5 reshta edhe ikë. Gjeste në leg, le, ik, let me të taj me ndere në vetë, kur unë e kam thonë tri fjallë, kur zotin kësumë se për të njëri. Mua vla më ka nevojnë përgjësua, mi të mërru miletin, mi të mërru më së mujtë me vlajt njerës e kore kam patë, unë e kam mujtë me këqyrë, për vetën ti. Kjo është puna që ne e bëjmë. Ne nuk mund të vim dhe t'ju mësojmë se si ta bën ju derës në gjami sepse e dini më mirë. Ne e kemi për obligim, jemi media dhe e kemi për obligim që gjithçka që është lajmë ta raportojmë. Shkolla e Kosovarit. Tani kanë hermia kushtuar 3 reshta, e kanë hermë 3 faqe. Por ajo nuk ishte një problem për 3 reshta. Jo, ka pena që ishte një problem i madh. Po. Një kosovar i cili vendi i cili po pretendon të jetë në familjen evropiane, vend me tolerancë fetare. Kosovari po vente dhe po vente me një me kokë. Kërkosh po, amor, çfarë ti bëjmë lajmit që janë 40 arrestuar? Aja është, qaj lajmë, pej që ati nga ka... Ata mbajme tre reshta këti lajmë? Jo, qatë lajmë cili ka ardhur e ka të mërruet dënjanë, në përthem, sëtë, nuk jam iri, nuk jam thmi, nuk ka mund dorë të shikaj atë akt të mërshëm barbar që arqenë selam shqiptarve dhe të votës ditën e bajramit. Ajo është bërë në dreqit. Ajo është bërë në emër të zotit. Po në emër të dreqit të vla. Pa e ka tërë që ka bërë në emër të zotit. Krimi, terori, vrasja, nuk bëhet në emër të Zotit. Apo thoni ju që Lavdi Muaxhiri është punëtori i dreqit? Po, argati i dreqit ta. Pse i Zotit ta? Pse atëherë të gjitha ta, bile ditën, dy ditë më parë, më duke të kemi dëgjuar edhe një video tjetër, ku një tjetër kosovari cili ka shkuar në Siri, duke kënduar në gjuhën arabe, vije pasaj në përfundim dhe thotë se në emër të Allahu dhe të Ala, nëse e citoj mirë, më korrigjoni, sepse nuk mund të jemi sakë në dërshtë të, thotë që do t'i prejmë të gjithë ata të cilit janë kufarë, se që thotaj, dhe do të shkojmë deri në Stambol duke prerë koka. Është shqiptar nga Kosova. Ka shkuar në Siri dhe para dy ditëve. E ke parë? Ata kam parë. Atër po thirën e emër të Zotit që të këtë e kam parë. Ndërsa ata nuk kam ujtë me këqyrë pe i të mirë rritë madhë. Dhe ai do të përgjigjet edhe në këtë dunja, po të përgjigjet para Zotit për kokën që ka pre, për të mirën që ka shkaktue shëqërisë vetë, popullit vetë, se nuk i ka bërtë, nuk i kena në bërtë që në atina kur gjo, për panikun që ka shkaktue dhe ndenjaten krejt njerëzve. Njerëzve, vëllë njerëzve kanë zemra, njerëzve kanë djenja, pa marësë është armësime, dhe imajën e Kosovës, dhe këtë du të thëmë fundit këte për imajën e Kosovës. Unë, nëse bëj një punë, qëfarë dhe qofta jo, dhe më dëmëton imajën tem të Kosovës tem, për të cilin gjithë këtë pikë gjakë që kemi derdhë, mirë, qëka bua në une? Kalëzëm të imu, qëka bua në une? Kundështari, tratari, vatanët, brina nuk ka. Çdo njeri i cili punon kundër interesave të shtetit, në çfarë do forme qoftë, se s'po e thot këtë bashkia islame. Ajo është trasore. S'po e thot këtë bashkia islame, bashkë me Shefqetin dhe me xhallarët e tjerë. O vëlla, kemi kontribut tullum tullë, kemi ndërtu tjegull këtë shtet dhe me të gjitha ata të tjerë. O vëlla, jemi munduar njerëz me në një llos neve dhe u çkën. A jemi munduar?
Edhe njerëz të mëdhej, edhe njerëz të mëdhej ndërkombëtar, a janë munduar ata një llosin. Por nëse kanë qenë 2-3 kushtimisht gjithmonë, që ne prapë s'po besojmë, të sigurisht nuk besojmë, por nëse kanë qenë që kanë bërë diçka, janë 8000 ushtar, 10000 ushtar, 15000 ushtar në mesin e tyre edhe one, që kemi bërë ne krim në luftë, apo mbetet rasti i izoluar me 2-3-4 veta edhe kaq. Pra mbetet rasti i izoluar me një muhaxhere, me një rebele, me një tjetër çka tjetër atje vëlla. Po ka dyshime që këta të arrestuar në mesin e të arrestuarve ka dyshime që disa nga të arrestuarët që kanë qenë në Siri, kanë qenë nën komandën e lavdrim muhaxherit në Siri. Mirë. Dhe nëse kjo vërtetohet, dhe është e vërtet, atëherë nuk i bie që do ta kemi një lavdrim muhaxher, po do të kemi disa. Unë nuk e lës Zotin dhe asgjë dua të besoj. Se diçka e tillë do të ndodhë Kosovë kur për jetë. Nuk e lënë Zotë këtë vend, ndorët njerëzve qashtë të ligë. Nuk e lënë Zotë këtë vend. Dhe, kur ka ndodhë aksioni policisë tonë, para disa e muaj që arrestuan 6-7 veta, për të njëjtën akt, për zënën armë ku diju në diçka, apo për të njëjtën akuzë. Unë kam falemndëru policinë, edhe publikisht, edhe sy e msy. Gjithmonë, Runa zët, nëse kanë planifiku diçka, pra nëse kanë planifiku, e ndës ka parfëndu gjikata dhe isha la lirohen. Dhe mi përqafu, dhe mi shfalëndru, mi përqafu organet të sigurimit, kure parandalojnë një të ligë edhe një qoftë nga shëtësitë. Nuk ka imunitet asë një njëri për balë vatanit. Në lejët të themë, për deri sa ne, se ne lehtë ju kemi gju, kemi kapë stupësat, ju kemi gju muslimanve. Po nuk e kena kapë stupësat, e mi gju ne, njërzve të korruptuar, e bandave të cilet e shkatron këtë Kosovë. Më së harrojmë, se me cindra kilogram drogë, ti prapë thu për të ndërprej, me cindra kilogram drogë, me 10 grupe banditësh, së të lirë shumë manipulojnë për Kosovën tonë, e shkatron Kosovën tonë. E kam lezuar shkrimin tuaj për këtë. Sa mi e shkëllë. Lutem, ndërsa e kapëm stupë të të marrë dhe vëgjët, nuk është të mbrojt. Atë këthejme të 40 arrestuarit, sepse kjo është tema që përna preokupan. A e njëni ndo njëri nga ta që është? Unë e për vete, kërë kam parë sëtë njëri në sekretara, që kaj nënkretara, që kaj partis Lisbes. Në Lisbes, po. Ata e di që ka qenë student në Siri. Nga këtë kontekst e nja. A e njëni se gjematë ndo njërin? Ja, nuk njërë tjërën. Ka qenë ndo njërë gjematë, sepse kanë nga Prishtina. Ato e këmë palë me në cjale, në halas për di ku qenë ata. Janë emrat e plot, kanë emrat e plot. Emrat e plot, unë se kam i kam pa një iniciale me njëzë kërë i kanë qitë, po... Sot i kemi edhe emrat e plot. Pa shtaj me emrat gjematin edhe nuk i njifëm në shumë. Mund t'i ledzoni, jo rapim listën dhe mund t'i ledzoni kur t'keni ko. Po, filanin, mund t'i marrë mes emisionit, ndërsa atë zotnina që kam takuar në Siri para 5-6 viteve, në svak se është 2005 nëse 2006, ka qenë e student, unë kam shkuve për toke në haqë, dhe kemi nejtë me të kemi taku në Siri, pas t'a ku pa dhe sërë Kosovën, ja, tjertë nuk di për tjertë që ka të më përgjën. A është të njësë dorën e zjarë për ndonjërën për tyri, edhe për këta që përgjën? Ja, jo t'ybe, jo vlatë, jo vlatë. Mund t'jenë manipuluar, mund t'kenë shku dhe sa për tyre. 40 në përthëm shumë jenë, unë që dita kë numër ka që madhë, për policia i din, që shtetit dohet punoj. Që e shtetë që nuk punon, me rujtë sigurin e vetë, dhe e vetë shteti, po dhe shtetarë bashkë me ta, edhe në kam një vrejtjet madhe, edhe 500 herë këm paracitat vrejtje, edhe këtë liber të e kam shkru, në shë libra tjera, për dirës organ, nuk bashkëpunë, edhe me leve hëgjëlarve, edhe me shdo njëri që kanë ndikim, për mi liftu krimet, për mi izolu, për mi ngulfat, mi qërënjus, në kora hati shtetin tonë. E përmendet më herët... Në kora hati shtetin tonë. Për qërëja e nuk e bënë. E përmendet më herët aspektin politik. Cëllën është për qërëja? A mendoni që është ka të bëj, është ka prapavi politike arrestimi tyre? Mund të ketë prapavi politike. A dëshani? Nëse vërtetohet se shumica atyre, ose gjithë, që në dëgjumë se për avokat dhe mbrami në lajme dëgjumë, dhe të jo të tjertë, se nuk kanë prova. Avokatët atë punë e kanë? Po, qatë punë e kanë përë, dhe prokurorët e kanë qatë punë, gjykatës të atë punë, avokatë qatë punë, se lë ka punën e vetë atë me kry, po, nëse vërtetohet, sa ta veç jenë kapër me dyshime dhe lirohen, une nuk e mëhëj, po e nuk e pëhëj, dëshëj se mund të ketë edhe prapavi politike. Por thatë që dyshoni se mund të jenë të manipuluar. Apo në esprigoni këtë të temë manipuluar? Manipuluar individet. Individet, apo në esprigoni qëka nuk nënkuptohet mirë endën opinion? Qëka duke të kemë manipuluar nga kushë në të manipuluar? Vërte, se përdorin shumë analistët tjere mund të manipuluar në shpërlatruni. Qëka kuptoj me fjallin me manipulu me shpërlatruni? Qëka kuptoj me manipulu me shpërlatruni? Je këta e në tri, je kanë mujtë manipulu.
nuk është letë më manipulua, serios, nuk është letë njëtë me thonë shkën luft, se në luft në shkepen bombona, qikolada, luft vritet njëri ju. Nuk është letë me thonë njëri ju që kënë luft vraj. Unë nuk e di këta djemë me kanë marrë ndonjë njëri pjesë në luft, basë nuk e di janë ushtarë të qikës në një spoko. Nuk mund këtë marrë pjesë në luft, sepse të gjithë janë 20-22 vjeqarë, më të vjetrin e kemi 52 vjeqarë. Andaj, ka mundësi këta nuk din që a luft a fare. Por, ndoshta, dikush për ty nuk ka dhinë popullë seria në fillim, ndoshta ka pon dhe një skenë internet. Gjatë seansës dëgjimore ka nga ta të cilët e kanë pranuar. Ndëgjova, 4 për tyjnë e kanë pranuar që kanë qenë pjesë marës. Por nuk kanë luftuar në kratë organizatave. Por edhe mund tjetë, ku diju në vla, edhe mund tjetë. A i thët edhe është kësë sinceritet. Qka mund të ashtu një të ri 20 vjeqarë, qëfar manipulimi mund të bëtë, ose qëfar shpërlarje trurit mund të bëtë. Po, ati mund të bëtë, ati mund të bëtë. Një të riu 20 vjeqar, ose 17, ose 18 vjeqar, që të shkojnë dhe të luftojnë siri. Ati mund të bëtë, mund të këtë për luftën. Ati mund të bëtë, e s'ka aftësi, asë nuk të bëka pushkën e ndorë, po në mendej, se ku e mësuaj. Por, ati mund të shpërlarje truni nga qift ati muhaxhirës, i cili del para disa java, nuk e di kur, në basi ju mund të keni informatër më saktë cilën kohë, dhe thot, o ju vllazni, hajde ne krejtë se na u kënaqëm. Apo, diçka ngjajshëm, diçka ngjajshëm, rrokësoj. Deklarata që e ka dhënë në Siri? Po, po, Siri. Para se ta bënte akt. Po, i ka kodë tri javë, 1 muaj, diku ne kam dëgjuar atë. Nëse nuk gaboj, kemi edhe. Po, keni sigurisht që oj vllazni, në YouTube kam pa diku na për portale. E ja nëse na knejm ose knaçim këta dione, i josh njerëzit. Facebooku, interneti, sa që është i mirë është atë bela e madhe. Por që lehet faji xhallarëve. Sepse këtu po rrehet ai çekiç tak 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 këtu bëjnë këtu bëjmë më shua asaj baskis tek xhallar. Prokuroria thot kështu. Çfarë prokuroria? Prokuroria thot që duhet përgatitur edhe disa nga imamët të cilët po nxitin veprime të tilla. Cilt janë ata imam? Do t'i thot prokuroria? Po le të thot, po mirë, le ta thot prokuroria. Një imam i cili qoftë drejt për drejt, qoftë indirekt, indirekt të fjallën në përmjet ligjeratave me internet, me vidja këta dione, le ta thot, ose ndë një mesaj telefonate, ose telefonat që filani i ka thonë filanit shkonësiri. One, për veti, që pe fillu, për tu pe fillaj. Dhe në e drejt për drejti, nuk je, në jashtë kamera, je drejt për së drejti. Nëse prokuroria, dhe kërë do qoftë, Allah, dhe kam thonë, në parasemi në zonë këta djemë mi morë, kam thonë 50 herë, gjithë dëherë që shteti, e shëf të uves, se shëf qeti, në ndonjë ligjarat të vetën, në ndëllgjerat të vetën, e ka taj kaluë gjithë kofi. Në këtë rast, ka prek pika të onda që dëmtojnë sigurin e shtetit, respektivisht thratë në terrorizm, respektivisht në zi trit, apo e thëtë shka, në djalin Siria, po një vajzë shkën Siri. Gjeni apostrofuar në raportin e fundit Departamentit Amerikan Shtetit për Lirit Fetare. Po, ajo është meselë tjetër, kjo meselë tjetër. Jemi apostrofuar atje për 3 sende. Për mungesën e lirisë fetare, për gjuhën e rrejtës. Për 3 sende. Vetëm po e kujtojmë që jeni apostrofuar. Po, apostrofuar jemi, ne po jemi apostrofuar, pse se kam thonë me votu është haram. Çka, bilem kat ma gjuhën letrare. A ne des po them kat, po them zban me votu për filana, po më ndru termin, çepën rrej. E dyta, që më apostrofoni? Ajo duke të gjuhë, mirë këtë, bëni thire të votohet, po, mos votohet për politikë? Po, pse? Sa bandita më dhe votena? Kalëzëm ti mua, ti të kune e votën ti? A bandita dhe votën? Që është private, po nuk jep mirë të keqë, ti me ndonë që i keqë? Unë jam gazetar. Po të lutem, një dhe vështë, tashmë lejet, në kontekst të një shtetarit të thjeshtë. Nuk mund të jep përgjigje që këtë. Ha, më sëmep, s'ka në vëmë dhe por se cilë shtetar, këte kam thonë edhe në shkrim, zhdo shtë cilë shtetar, edhe Amerikant. A nuk bëjnë fëshat me avon votën ati që është mirë dhe mendojnë se filanë bandita? Për të mbetur të... Ja të lutem, partit politike, me zveti, hahen e shahen, edhe rehen, e gjuhen me armë nuk fletë kush. Dërsa pse ka dal një imam dhe ka thonë se o burra, o ju musliman, unë mendoj, s'po këmë ndimi jam, unë nuk pëtim përnoj mëre, unë e përthom nëse mu më pytë, se më pytin 50%. Se nuk bëmja dhe votën filanit, a bëmja anë thëmë se apë se gjëna. Mirë që për tërhiqim kësaj, s'po flasë për votë për parti politike, mirë tërhiqë, se këmë pun tjera bëllë. Ska problem, ka pun tjera bëllë. Qa këmë thonë me të rësebe, që e më apostrofu, pëse ka folë imam Krasnici për gjuhë dë një gruse ndaj femrave. Qa ndaj femrave? Kush i mbron femrat ma shumë se për gjëllarve, gjë ma një në Kosovë. Për mu, unë gjdo dhe të më akuzojnë më burrat se përjep drejt e grava ma shumë se sa që kam pas dhere me tash, e gratë në kanë marë për shtetin e ndorë. Unë jemi akuzuar. Na kujtojtë edhe kontestin me nënën Terezë, fjalimi juaj për të. Edhe për atë që kritikuar. Aja nuk e cekë, po, nuk e cekë aja. Nuk është sekë në këtë, por ja. Për kujtojmë që keqen, keni dhënë deklarat, keni ligjëruar, keni formë. Aja ka qenë po,
Mir, nëse më lejon me që ishim tek hoxhëllarët, sepse këto dy sene nuk janë të njëjta si përzi. Por janë gjëra të cilat lirit fetare kanë të bëjnë me ju. Lirit fetare, dhe liri fetar më shumë se nuk thret kërkosh. Me që falim për drejtat e grave. Po, lirit fetar më shumë se ne nuk flet kërkosh zotni, por bëjmë se ne humaniste të mëdha, e cila fjalën e juaj për cilën është kritikuar. Po, humaniste po kritikosh njerëzit janë lirë me shprehje ato që mendojnë në vllajë, janë lirë me shprehje njerëzit. A do të më pas rezerva njëri ato që çaj mendon? Po zotni, unë kam imam. Po tani çka që më, unë kam obligim me fol drejtsinë. Fjala juaj ka ndikim. Unë kam obligim me fol drejtsinë ata që sipas Kur'anit dhe Sunetit. Unë nëse kam fol për Terezën jashtë Kur'anit dhe Sunetit, unë nuk dal xhami më derën kiamet. Mu më rreh drus ka kushim çet xhami. E lehet me seri, ka shkuar ajo kry. Me që përmendën më herët imamët, me që përmendën më herët imamët dhe unë flasim për kushtojm Kur'anit fest Allahut. Me që përmendët imamët dhe adresimin që kanë bërë institucionet për imamët që të kenë kujdes, unë juftoj që bashkë ta ndjekim deklaratën e ministrit të brendshëm Bajram Vexhepi dhe ndje për Radio Televizion 21 dhe deklaratat e prokurorisë së shtetit për këtë çështje ku bëhet thirrje që të përgatiten edhe imamët të cilët po nxitin urrëtitje dhe radikalizëm se një gjë e tillë mund t'i pretet ata. Ndjekim Bajram Vexhepin, ministrin e punëve të brendshme në një pronuncim që dje i dha Radio Televizion 21. Ky aksion tregon për kushtimin tonë që do të luftojmë me gjithë potencialin juridik dhe ligjor që kemë këtë fenomen që Kosova mos tjetë vendi për shtatë shumë për çfarë dëlloj ekstremizmi fetar. Natyrisht që presim me të drejt që edhe bashkësia islame dhe gjithë të tjerët të cilët në një mënyrë janë të lidhura me kultivimin e fesë që të shiqojnë radhët e tyre dhe aty ku kanë elemente që ndoni imami tyre del jashtë një kontestit të cilën ne kultivojmë si fetë të cilën e të përkrajmë, të ndërmarin masat e dur. Dhe këtë këtë bashkëpunim të ngushtë. Gjdo imam që del jashtë regullave që janë të përcaktuara, dhe të mirën masa në rejkjë. Përcaktuara për kujtë? Nga bashkësia islame. Aha, të lumët. Edhe nga ligjit e Kosovës, bashkë gjithashtu. Ne kam thane për serita, edhe për përës serës apet. Nëse shëfë që jetë, jemi mbrojt vetën, s'kam që mbrojt vetën në heqë, por vëshë për përtasërojme i hekë të gjdo, nëse ka dukë ndo një shibel. E, unë e di fërtë mirë se mu shtetë më njëhë mirë, më njëhë në organet e drejtsisë, më njëhën fërtë mirë, edhe e këmë thonë shumë se një herë. Legjeratat e mija, jenë hapta zë falë zëotit. Gjdo sendë, qka e flasë, është hapta zë. Nuk jemë të më shëftë kur gjënë. Telefonatat e përgjuara, legjeratat të shënuara, të inqizuara, në për televizion. Ashtë po flesni për vetën. Po, për vetën. Pra, nëse, jo, po, janë ishtë për vetën për dalë të tjertë, nëse, prape për seres, onë në ndo një ligjarat timen. Pse ju përgjojnë ju, pse ju për cilë ligjaratët? Po, shtetit që atë punë e ka. Po, në mirë juve. Po, në mirë presa të, jë mu për dhe të tjertë. Shtetit dhe të mërujtë, shtetit në vla, shtetit dhe të për shtetit e fortat botës, edhe presidentet, për kryeministrat e kryetarët. Ekzistojnë ligje për privatësinë, nuk zënë askush të atja cënoj privatësinë pa vendim të gjykatës. Askujt. Pse të përgjohën dhe të përcilën i jo dhe hoxhëllarët të tjerë? Ty të pafsha në gjenet të në jarabe, edhe ta në dashamirët e fjales la ilahe illallah, sepse tu të na endë nuk është shteti i forë që shdohet me kam. Se po të kishtë të qenë shteti i forë që shdohet me kam, që atë media që i cekëm nga pak me heret. Dhe disa të ashtëquajtor analist të cilet i hedhin benzin, një fitil i zjarë, të të kishtë edhon për gjithësi, para prokuroris, para këtyre 40-ve. Para këtyre 40-ve, të të kishtë edhon për gjithësi, të cilet janë, kanë kryu një islamofobi dhe një huti në mesin e shëqiris tonë. Gjdo sen mundohen me lidh me radikalizm, me ekstremizm, pas sharuet termin radikalizm dhe ekstremizm, pra shëfqet e zëtni, pra për përseris, dhe nuk du të thehen mund këtë tem. Nëse një mesaj, një telefonat, një ligjerat, një qka dhe qoft, një në qizim, im shëft, në mase, mund tjetë për shërbime sekrete, që shëfqet e ka thirë dikend, i kam thonë dikuj, a për këmë dhe leje plus, me shku, o vla, a bënd të theme edhe këte, a në pëse nuk e di sa, por pa emen, njëri ju pej diaspore, vjenë në Kosovë, e umë lypë ku jëmë e kës jam, dhe më bënë rigja për i zetë zotit, djali jam, kam frigë, se dëmë më shku në Siri. Fjale jo të mundet me nalë, onë asë pa thëmë po asë jo, dhe i mëshën sytë letë. Thash, bëni djallit të në selam,
Nëse nga shëfqetin ai, re mbële qërën nanën e babën, respekto prindin, gra i shkollës e punës, e lesirin e halët e veta. Ja nisim me kajt, unë për qafi, dhe mas të ndem ka që mesaj, e më kam falinderue, këshillat e tua bënë sebep, djali em nuk shenësit. Po ndërshta ka pas të tilë që o të lutë më vla, po kush ma shumë dikën në ruetjen e stabilit, ata le ta japi përgjithsinë. Kush ma shumë dikën në ruetjen e rendit. Ju besoni ho që nuk ka në mesin e imamve që nëzisin qytetarën që shkojnë. Nuk mund të fusë dorën zjarë, të më tha ki qprehe më herë, të më ndësh me fut dorën zjarë. A thetë ashtu po, qprehe më njërë kje, nuk e futi dorën zjarë. Pasha zotin një, unë me ndoj mirë për imam, sepse nëse porojnë, punojnë me Koran dhe me Sunet, nuk këfët legjika e shëndosh, nuk thëjnë parimet e fesë, për qenë e djemë të mi, për vrasë atje për mbytim, unë për qenë deklarati sa Mustafës mjaft, mirë, se nuk kemi në djemë, po të lu, po dy herë dhe zova, lutem, djemë të tonë kam punë në Kosovë mjaft, ne të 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 kojmë rinin tonë, punojna me ta. Me që po e përmendim të temë, dhe me që jemi tek imamët, njëri nga të arrestuarit në mesin e këtyre 20-ve është edhe Hafiz Ahmeti nga Gjilani, është vetëm 20 vjeqarë. Kolegja ime, gazetarja ka qu Shaka Mberi, sot ka qenë në Gjilan, ka vizituar familjen, ka biseduar me prindin, me vlaun, me fëqinjet, me ish pronarën e dyqanit ku ka punuar po më paraj, dhe që të gjithë janë shprehur të habitur. Madje familja ngre dyshime se është pikrisht një imam nga Gjilani, për cili nuk jep emër, a i cili ka mundër të nxit këtë familjar të tyre që të shkoj në... Kjo është petë përgosneve tash? Po, është i arrestuar. Arrestuar, petë arrestuarve. Kronika që transmitua në edicionin të informatë. Po, në dorën zjerëm, asë besej miftia që ështën, asë më përkërkan dhe nuk kam nevoj, asë legjërisht, asë fetarisht, nuk kam nevoj. Shëfqeti ja për gjësi për vetë vetën e vetë, umdhime një mamat nëse kanë ra në atë nivel, sepse ka te kaluë normat fetare. Për muë, e kam thonë 50 herë, që që Palestina, është dhe një shajtë për muslimën? është dhe një shajtë? E di që po. Po pra, është për tri fjetë dhe një shajtë. A dhe mësme të hatër këkujna. Për tri fjetë është e vetëmi venë në botë që është i shajtë për tri fjetë. A po, pra është për një muslimënve. Me gjithate, sa është harem deklaru, o Allah, ata po përsekutohen po, po pasha zotë në në këmë halë dhe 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 do të kontribuaj në Kosovë, të arruj venin, të arruj rendin e qëtësi në Kosovë, të mundohem të jepit të përhapit disa vlera, të nëzirëra prej Koranit, prej biografisë e veprave, të shëmbëllëtyrës e njerëzimit pejgamberit Alehi Selam, e dini jo në shkrejt vlera, atë sa mundem, kur gjë ma shumë, atë sa mundem. Pra, të kontribuaj në Kosovës tonë, sepse kena mbet më rapa shumë më vla. Në bëllin a konë më rapa, këna pas 100 pika dzeza. E korupcioni, ligje, mjekësia, arsimje, tjere tjere, tash më nashtu edhe kjo është mira vete një herë më fërë. Për të qenë edhe më të sakt për atës që kanë thënë institucionit e shtetit, Ministria përgjithsisht Prokuroria e shtetit, juftoj që bashkë të ndjekim edhe deklaratën e Krye Prokurorit e shtetit për të kuptuar se për qëfar konkretisht për imamet e ka fjallën e. Në fazën e parë e deprimit, nuk mund të kontribuim për gjë më tjerë për t'jemi të sigurët se ne të punojmë me kujdes, do të ekzaminojmë çdo dokumentacion të shkresë, çdo provë që ne tani që kemi të siguruar dhe kemi në zyrat e rrugës. Kemi në rast të tjera në prokurinë speciale që janë të vetëtu, ku ka edhe iman, ka edhe nëzirëtës edhe vetëtus, jënë dame, ose ka njërës para burgim, kjo është vazhdimësi asaj që jenë të vetëtu, që një kohë gjatë, kështu që ka profileve të ndryshme njerëz të ndryshëm. Për momentin ne nuk i kemë ato dhëna, mirë po nëse janë përfshirë sigurisht se nuk do të ketë pardon asë ndaj tyre, sigurisht se do të vazhdojnë procedura penale dhe ndaj imamve apo pjesëtarëve tjerë. Policia i ka pasë informatat e sakta se ku gjendën, ku veprojnë dhe ka shku dhe gjatë bastisive, si qenin djeni, janë konfiskuë dhe armë të ndryshme dhe materialet tjerat nevojshme për neve prova, materialet kënë gjithë edhe disa kompjuter kështu, ku kanë vepruë ata, po kanë pasë shënimet dhona kështu. Një pjesë të tyre ka funksionuar edhe në përorganizata jo qeveritare në Kosovë. Keni dhjeni për këtë?
Po, po, kanë, i kanë shfrytzuar, po të themi edhe kanë mund t'i keq përdorin edhe këto organizata humanitare. Dhe e kanë zhvilluar edhe këtë, në kuadrët e ty në organizata e kanë zhvilluar edhe këtë aktivitet tyre të kundëleshëm apo aktivitet kriminal. Në që rrasi, lëdhë më agjerit, mund t'a këtë nga të smu, për them kushtimisht, këtë qashtje për ndryshe, edhe ma herët është punu, kemi edhe rrasë të tjera të hapërën për kërëri, ku janë njës që kemi para burgim dhe është duke u zhvilluar procedur për veprat të ngjashme, sikur për këte që po dyshojmë sot pra për arrestimit të fundit. Kryeprokurori i shtetit thotë që kanë mundur t'i keq përdorin organizatat jo qeveritare. Sa janë të rrezikshme organizatat jo qeveritare me karakter fetar për të krijuar situata të tilla sikur kjo që ne kemi ardhur? Nuk kam informata në pikë së pari organizatat jo që organizatat qeveritare nga jashtë nuk di sa janë që veprojnë Kosovë. Nuk e di, nuk sepse sa janë në jo. Unë një apo dy. Cilat janë ato? Është organizata e vakfit, e cila merët është lecivit mërtim në gjamijave, sa kam një hori, një cilë të mdoket makbule, mdoket është prej Katarit, kam informatan, nuk e di. Ku për marë këto emna këtë në organizatave? A mund t'jen kesh përdorur? A besoni, a dëshoni? Ja, nuk, në qëtu dyja spake, nuk duhet dëshoj në asë një anë, në asë një herë, asë nuk kam dëshu asë më herët. Por Lavdi Muaxhiri ka udhëhequr një organizatë jo qeveritare, Rinia Islami në Kaçanik. Nuk e di. Për atë unë kam Muaxhiri le ajo rast mos s'mund ta lëm. Të merrem me problemin tonë ta këto. 40 të arrestuarit po lidhen me të, kanë komunikuar me SMS. Sepse këto janë pretendimet e prokurorisë. Po është rëm, cekja e ti personi dhe lidhja tina me haxhallare, me doket i zakonisht e vrasht, i zakonisht... Prokuroria sepse, ka lidhë? Po, unë, prokuroria mund të lidhë, mund të kete edhe fakte, por e fjallin si në opinion, ndikon të bëhet krimi, është shokuse. A keni heshtur ju në gjamia, në ligjerata këtë punë? Ja, unë nuk kam ajtë ligjerat për këtë mesele, nuk kam ajtë ligjerat, sepse... Se keni partë arsyshme, ti kushtoni pak vëmendje dhe të tregoni gjematit që zduhet të ndjeku në rrugën? Ne tregojmë gjematit, ne 24 është dhe ligjerata e ledhëm e ligjerata ne gjematin tonë. Tu edhe këtë ligjerata tonë asilën në bindje ndaj Zotit, në nështrim ndaj tina dhe në edukatën, kulturën, mirësilën, karakter në përhapjën e vlerave. Dhe gjemati jo në din që e punë nuk banë, nuk ka nevojë me thonë kërkujna që e zezë ashtë e zezë. E din me, pëse kush dulë në Kosovë në njëri cili e përkrahu atë akë që e bo një Muaxhiri, cili dulë. Pësë ka njëri që delë. O vla, nuk ka njëri që delë. Nuk ka këtu punë feje, po është punë karakteri njërzorë, punë djenja njërzorë. Cilat djenja njërzorë pranojnë me pa dikan të preashtu, të therë, si kurban. Kurban dhe bo njëri në të mbajrama, edhe ata... Prap duhet të them që ajo që është bërë dhe që e ka shqetësuar më shumë opinionin, ka qenë që akti është kryer si që është në emër Zotit. Ka pasur nga dhe festën e Zotit, ka pasur nga ta bele dhe pjesë të botës artistike, cilët i takojnë komitetin musliman, që kanë deklaruar se nëse Lavdi Muaxhiri është në barën heqë dorë nga feja islamë. Unë ati kam desh një që kam lexuar shkrim, kam desh ati me cionin selam, me thonë të lutë, më së thuj ashtu, por thuj pak më ndryshe, ata që e bën Lavdi Muaxhiri, nuk ka të bëjmë me këtë islam që kemi ne. Thuj fenë vetë, o vla, thuj pak më ndryshe, se nuk kam nevoj me nëzirë vetën për feje për kërkan, për vepra të kërkujna. Thuj pak më ndryshe, unë du të rrinë fenë temë, se kom është qëmë shpirtit. Qëka për me ndoni? Por, pra, thuj që ata që e bën Lavdi Muaxhiri, thash nuk ka nevoj me nëzirë. Qëka për me ndoni që për ishtuin të rinjët Kosovarë që të shkojnë në Siri dhe në Irak? Unë e ceka pak maherët. Unë mendej se interneti, Facebooki, YouTube, shto shkrimet, shto video që për shofin, shto reagimet e tyne. Po cilat video? Ata nuk kuptojnë arabisht, nuk din këtë gjithë, nuk din këtë gjithë. Vide të shqiptarë, që ceka pak maherët të ne. Për ndryshe, jo, dhe të rrepa strafot, edhe prokurëria, ministrija, se ka haxhallar, familje ty në kanë thonë, në basë se mund t'jen, unë thashin nimi haxhallare ma shumë, në basë se mund t'jen, por nuk është politik, asë nuk është
program, metod e thirrjes, propagandës që e bëjnë hoxhallart në përgjamia asnjëherë, as e bashkisë islame, as ka qenë kur, as nuk mund të jetë që njerëzit të thrasin, të shkojnë, të luftojnë nëse në këto grupet bashkangjiten këtyne grupeve terroriste të cilat vrajnë dhe prej njerëz. Leta them edhe këte. Çka do të thonë shtet islam? Çka do të thonë fjala islam? Jo duhet ta thoni. Ha, po do të thonë paq. Fjala islam është paq. Për emrave të Allah është selam, paqësor, edhe fejnë e ka të paq. Edhe gjenetën e ka quajt daru selam, shtëpia e paqës. Pastaj, kush është ai cili është ernek për një shtetë islam, është dërguar i Zotit, i cili i pare fërme shtetin islam, 8 vite pas shpërgulles i ti një Medin, një herën Medin, pa pastaj Murmeke në konfjallën mas 8 viteve. Po, dhe, ata që... Je të lutëm, lutëm, leta plese, të lutëm. Kure murra i Meken, 8 vjetë pas u shpërgull Meke, 13 vjetë sa ishte në Meke, apo sa për bjen 21 vjetë, a për bjen? 21 vite i përsekutuar, i maltretuar, i vranë shok të vetë, shdo e zezë, ndaj ti dhe shokvetina, kur erdhe në Meke, tha, që ka në ndonë njerë, që ka bëjnë da juve në? Tha, për ti e njeri mirë, falë kofë shikrejt, nuk vra, nuk përsekutaj. O vla, islami i tregon njerëzve se na jena të paqes, ndërsa atje ata njerëzit jezidë, ata i fisa... Por këta njerëz, këto organizata terroriste të cilat... Çfarë islami, çfarë shtetë islam? Shtetë islam e dojmë vre njerëz? Po Kosovarët po ju bashkohen atyre. Po Kosovarët e kemë 2 milion. E kemë 2 milion. Janë të pandehur që po shkojnë në Siri. 95% për ty në jenë muslimon. Pse shkojnë 40. Po shkojnë edhe 80. Po shkojnë edhe 160. Po nuk duhet të një losen... Muslimon të tjerë, respektivisht imamat të tjerë të muha vla. Jesh ku ka tërdhet, edhe në kohë të gjëllat për qyre. Kush për një losë? Apo përgjithsohet, Po flitet për 40. Flitet për 40. Ne të pak të në këtu nuk e përgjithsohet. Po, juna, nuk thashun ty, por, cilën media të qelsat, në që anti elektronike, e shef, radikalizmi, ekstremizmi, ja dohet imamat, ja dohet ato. Çka personal me ta? Kallëzëm të imu, çka personal me ta? Ju referohen shifrave që vinë nga institucionit e shtetit. Këto lojme nuk janë që i bëjnë vetë mediat. Ato i marin në institucione. Për shambull nëse mirët numri i shqiptarve kosovarë që kanë shkuar në Siri, mirët nga institucionet. Nëse mirën dyshimet, mirën nga prokurorie. Nuk janë mediat ato të cilat... Mediat janë ato të cilat... Sepse edhe në emisionin e kaluar, kure kishim pikrisht lidhur me këtë tem, janë akuzuar vazhdimisht mediat se po i fryn zjarët. Mediat nuk janë duke i fryn zjarët. Ja të lutëm, mediat për fryn zjarët... Ju po i linqani mediat, zotë. O vla, o në ju të gjitha, me plet respekt, unë e qmëj mundin kontributin e media vjaqë zakonisht. I lavë drej qmëj shumë, por me gjithate nuk janë krejt paqët. Mua vla, sepse në për media tona, nuk du t'i përmeni me emën, 24 orë luftohet fjala La ilahe illallah qëtu në Kosovën tonë. 24 orë luftohet islami. Por regulatori medjave është që tërkush, jo bërësie. Atëherë pra, do të prënoj veç vërtetën, veç dhe se për i frynë, zjarët. Sepse të thua shtë, do të ne kemi tha... A do një thëri që do duhet fshehur këto që ka ndodhur? Jo, do duhet fshehur, jo me fshef. Jo për vla nuk kajmë fshef senet, Qfar duhet bëjnë mediat? Por, të mos i kushtojnë rëndësi? Asë nuk thëmë asë këte. Qfar duhet? Por nuk duhet exageruar gjanat, nuk duhet kryuar panik, dhe jepja se cili deneve. Si do duhet? Nuk kemi u marrë shumë e to, sepse ta në thut, pëzgatëm këtë temë. Funi, kemi ekspertë kësaj i media. Si do duhet dhe bëjnë në të rast, për shamën, kër i kemi 40 arrestuar? One ceka, thash. Qfar duhet bëjnë mediat? Jepja hapsirën e vetë, edhe leja prokurisë këtë qështje. Por, mësë mërti nëmën ty në 40-ve me në islami ekstremizm, islami radikal, islami këte, që ka du me thonë kja? Jo, metodat e thirës nuk jenë ato që kanë qenë maheret, jo këta haxëllarë që i ndezin këta i frynë, jo këta qëllë haxëllarë, kalëzëmi ti mua burë, që kanë të bojë mamat për pas të thirë, thune ju njerës lagën për dukërive negative, kush ma shumë? Kush ma bëhalat, ta bëkit pyte ty, për tërthorazit të tjerve, aty në gazetarve, kolegve dhe të tjerve, për pse edhe prokurorizit të tjerve, kush ma shumë, se hëgjallart,
kontribuojnë në rujtjen e rendit ton. Kush më shumë se haxhëllart kontribuojnë në largimin e njerëzve prej droge, në largimin e njerëzve prej hajnie, në parandalimin e vetvrasjeve dhe vrasjeve dukurie të cilat na shkatërrojnë neve. Kur kush nuk e përmend ato, por nuk e bojnë për emën. Po kja kena bërgjva tani tonë vla. Sa njeriu që këshef qëtë qëtë qëtu, sa njeriu e kemi largu ne, e kemi largu e për përmën ative. Se vlerësoni faktin ho që, vla, për shemë, lokacioni që u bastis ku policia tha që ka gjetur armë dhe ka gjetur gjësem dhe tjera provat nevojshme për këtë rast, për arrestimin e 20 personave, është një gjamije improvizuar në lagjën Dardania. Ne nuk e shfajsojmë kërkën në thash, ma herët, jam pyte ashtë dorën zjanë për dhe. Ashtë e drejtë të ketë të tila? Jete, jam pyte më në thash nuk e, nuk na gjamije se më hinë jetë temë, kur? Mund të thani që nuk e keni ditur që ka pasur gjamija të? Jo, këm pa, vallohi, vanë krejtë. Se s'keni thëmë, se s'keni dalë kundër saj? Se s'keni thëmë me që nuk është me bashkësin islame e dhe ndryjet ajo? Ka dalë bashkësia islame kundër në ka nevoj të tanë me... Po ju e një pjesë e bashkësis islame? Po mirë dhe, kur të kryjë bashkësia islame punën e vetë, e kryjë shëfqeti. Pas këto që pëjë thënë, ju bashkësia islame nuk i ka thënë? Jo, bashkësia islame ka dalë hapë të zë, jo, njëherë për 4-5-6-tere dhe sëtë në fund krejtë për hirtë fundit, ka thënë, no ju njerëz, një kemi thënë që gjami mbëllë ne, sepse nuk është të kontrolë, nuk është vetëm kërë. Nuk është vetëm kërë. Por, më leje të them, edhe një gjatë, pra, mu që apëmë dhe vesh një sem përmë dhe më shumë ti, mu nuk përmë dhe se më bërgojës 40, sepse fundja fundis ata nuk është trajtohen, mirën njerëzit, mirën pytje, si njerë, trajtohen si njerë, s'po aku i kemë policin tonë, nuk i kena mu pëllic të pështjetet kaluar, po, nuk është shumë problemi madhe, këm fjallin numër mëse e marë 40. Problemi madhe, nëse vërtetohet, lidhja tyre më organizatë terroriste, del problemi madhe... E kanë thënë. Po, dhe po, po, del problemi. Ne dhe të thënim gjitha të që ata e kanë thënë sëtë, por nuk në është lejuar të imbenda. Po, po, del problemi madhe, a i del problemi madhe nëse vërtetohet, po, ndaj një, dë, pes, dhe të sashtë. Por, a jetë që ka mu për mbrëngos tash. Mbrëngoj pëse 40 kanë shku, pëse më kongumë nuk shku as një, o vla. Po kurse ngojnë hoxhën ata, e pse është dashur tjetë ka që në diferente bashkësia islame, bashkësia islame në rastin e gjamis, për shembull, ku kanë vepruar ata. Ka, bashkësia islame nuk ka fuqi ekzekutuese, nuk ka pushtet të vëlla. Bashkësia islame nuk ka në kontroll imamët, duhet të marrë shteti. Në kontroll ka imamët nga ana morale, nga ana vëllazërore, po atyre njerëzve që janë falur, atyre njerëzve që janë falur në xhami u ka prirë dikush. Ka qenë imam i tyre dikush. Që që unë nuk kam... E ka ditur bashkësia islamë këtë, zërë se ka bërthi në mbyllën. Nuk kemi arë këto në morë me qatë gjami, Allahu gjennet qoftë, e ka sharu bashkësia islamë këtë mësi. Po, është vend ku ka ndodhër në gjallë. Në telet mirët, prokuroria, ne thamë nuk përfeshen këtë. Jemi këtu për të sharuar, në marë me shëzërojnë gjitha. Bashkësia islamë është distancuar nga e gjami, e ka bo dhe vetën më shumë se një herë. Unë në gjami asë nuk di që ka pasë, asë nuk di ku shofalë, asë kam hi kurrente, asë sëkë më fa kujnë dënja që ka të, sëkur sëkë më fa kujnë dënja që ka në siri, me na kongur neve, bashkësin islamë edhe mu, me na kongur dhe hëgjelar tjerë se une, pasha zotin, asë një kësëvarë në siri nuk i shku. Jo, pasha të modhën Allah, e kemi diskutua 50 herë, gjithë herë diskutujme, këllit me zvetik, pëndimet jenë qarta, o ju njerës, edhe në kërë... Jo, për qështin e gjamive të tila që veprojnë. Gjami të tila, gjami lokale ka... Gjami të tila është qështje administratës, kërësis, i basis, islam, administratës, islam, a ka shumë, a i dini? Jo, nuk e besej, nuk e di. Ju e një pjesë e bashkësis islami, jeni mamë një njëftojnë gjemati. Miftia ka thonë, njëherë kam dëgjuar se jënë 2 ose 3, se është para fërsesh, nëse s'kam haru. 2 ose 3? Në rëtë të kjo ka thonë, po, se 2 ose 3 janë të cilat, sigurisht ka pas përqëllim edhe këte një prej tyne, ma ka mërë mendje më dhe atëherë. A është dashur të lije të operojnë të tila? Gjamia është vendi ku ju e një mamë gjamia do të operon në nëmbrejnë bashkësis islami. Kjo është edhe me jurisprudencën e shariatit, legislatorin islami. Gjamia duhet të operaj në një ambrel të një institucioni... Ato që nuk operojnë, si kur rasti i gjamis konkrete... Ka qenë dashë mbyllë më ti? Kush me mbyllë? Shteti. Shteti? Po. Po bashkësia islame është institucion që... Bashkësia islame nuk ka polici, nuk ka qërë sa ndorë me shkojmë shelë zëtni. Po atër po thëni që shteti po bëmë fëshatë këndër islamit? Nuk po thëmë në shteti po bëmë këndër fëshatë. Unë kam vrejtë më shumë të medjat. Të shtetë kam kapatë... Ma erë thatë që shtetë po bëmë fëshat. Të shtetë kam ma shumë, unë ma shumë kam vrejtje në neglijenë, në nashkallim të muslimënve, që mesele tjera, sepse shtetë pa në shkel drejtat e tona, dhe kur kush nuk fletë për to. Cila drejta? Drejta tona, sepse gjithë kush këtë dynja, që ka ka njerin këtë dynja në kësë o ka të drejtë, veç muslimani këtës ka të drejtë. A ka drejtë S'kemi rastë, s'kemi rastë, s'jam paracitur.
Pse ka një shami në kokë, një shalë, një shami, pëngohet në gjitha institucion të shtetit, institucion të arsimore, në institucionet publike për me punu, madje edhe fyhet dhe një loset, për ajo heshtë. Paragjikohet një djalë pse ka një mjek, po ja lutem, lutem, edhe shteti hesht, edhe shteti hesht. Shteti qohet, tash nuk ka marrë me kritiku shtetin, por ti po mpyt, do po të kallëzoj. Po më herë tha që shteti po bën fshat kundër Islamit. Sepse kam thënë, nëse shteti po bën fshat kundër Islamit, nuk ka mundër të intervenoj. Nuk fash fshat kundër Islamit tonë. Në fillim tha po bën fshat kundër Islamit. Ja, thash, fshat politikë në përgjithësi. Dëgjova politikë tha fshat. Fshat kundër Islamit. Nëse është fshat kundër Islamit, atëherë shteti, ai bën i thirrje shtetit të intervenojë në rrugë xhamive të tjera? Po, shteti o nuk tham se bën fshat, nëse e ke kuptuar ti se ne kam shpreh të rriqem, por shteti i neglizhon dhe i shkel të drejtat e muslimanëve në Kosovë. Sepse tregom ti mua çfarë të drejta ndërkombëtare në botë, shteti ka të drejtë me diskriminu njerëzit. Për çka? Për shkak të bindjeve tyre fetare. E kush po e bën islamofobin atëherë? Po e bën islamofobin shtatë çipse, i çse ka marrë çfarë do të më përmend ata unë. Shtatë bën islamofobin o burr, ku shamin imagjinati. Ne kërkojna, ne, muslimon, praktikus të fesë, kërkojna me në liu shamin, ekstremista. Ekstremista, po. Kërkojna vend, plac, vend, tok, hapsir, për gjami, ekstremista. Po është liruar vendi, po s'kondërtohet gjamia. Në fund, lutem, ja. Se s'kondërtohet. Amo etiketim e lema ti mua, që të t'nallëm. Ekstremista, me kërku vend më falë, ekstremista, apo ekstremista. Radikalista, ekstremista, pse kërkojnë vend më falë? Saroni që jemi shtet laik. Po dhe, dhe me thonë, mës më falë. Dhe me thonë, dhe të më desh. Apo, dhe me thonë, dhe të më desh. Dhe të me thonë, këllë, shtetë lejkë, dhe me thonë, me shkel drejtat e muslimane. Janë institucionet publika ato, që e dosim për regula. Mirë, qëfa shtetë është Amerika e Britania? Qëfa shtetë është Gjermania, Saudia? Po filasim për Kosovë. Apo Kosovë. Ku po dhe në më integruni? Ma erë të që jemi Kosovë, si jemi Palestinë. Ku po dhe në ne po dojna një islam anglo-amerikan në kontest të lirive fetare, praktikimit fesë. O në pëtë që të rishna. Këtë e bën shteti? Pëse s'ma bën? Pëse s'me atë më drejten që kanë muslimën Amerikë? Pëse s'fa e bën e pyti një për shteti? Në këmë bëmër une? Qarë gjë kanë thënë? Kur s'ka përgjigje? Po shteti ka fëqi edhe për të arrestuar. Edhe për në bjullur gjami, edhe për të arrestuar, edhe për të tuar. Po nuk është gjithë problemit aja, atër nuk është të aja me zorë. Qka është ekstremizmi? Shtetë është kërë zgjedhë rënë me popullë, lë vla. Qka është ekstremizmi? Dhe këshirë halët e dertet e popullët, o nësa, dalim shtash, o nësa are kam thonë, o ju njerës, si pas mendimi tim dhe si pas bidjet mija fetare. Doktrinat që në tharasë të Kur'anit dhe Sunetit. Po të shënë këso, 50 antarë të një feje që farë dhe qoftë. Thuj budiste, 50 veta veç, jo 500.000 veta, 50 veta. Unë do të këshëliju atyne të drejten e praktikimit festyne. Po të ishtë në kësovë një sikhë, sikhë janë ata me shalë zezë. Vështë një. Më në kësha thonë, aje ka identitet vetin fetar, identitet vetin. Le që ka njerë ju me shalë në shkollë, në punë, ku dhe qëftë. Së është e drejtë e tina. Që të drejtën këmë të bashkurat garantuara, që drejta bohen Amerikë, bohen Angli, të gjitha këto drejta dhe liri fetare është dashur t'i kërkojnë institucionet. Jemi dëshmitar të asaj që janë kërkuar në mënyrë jo të organizuar. Kemi parë protestat të organizuar nga subjekte politike, në ato protesta keni marrë pjesë edhe ju. Unë kam marrë pjesë, për të kam marrë pjesë, kam marrë fjalim. Po, keni vajtër fjalim para teatrit kombëtar, unë kam përcjellur atë protestë. Rastësh kam qëllu. Po, dhe nuk janë organizuar nga Bashkia Islame, që është institucioni i cili menaxhon me xhamin. Bashkia Islame protestat nuk kosh kush më organizoj Bashkia Islame. Po ata bëj pjesën në mënyrë zyrtare. E ka bërë Bashkia Islame 50 herë. Jo një herë. 50 herë Bashkia Islame ka bërë kërkesën për mësim besim. 50 herë për xhami, 50 herë ka bërë kërkesën për xhami e për çka jo. Por është i ndryshuar. Feja është çështje individuale. La ilaha illallah. Është individuale në Amerikë. Është individuale në Britani, o vla, pelojmë lindjen. Edhe tek ne është individuale. Edhe tek ne është individuale. Po, individuale, por ti nuk zemi shkel drejtet e mija, o vla, ti shkel drejtet e mija. Sepse, dhe që e bjenke, kje i bjen, ti ki me kanë që shtëm unë, jo që shtu shti. Pra, unë dhe të me kanë. Po, shteti vendosë regula. Se s'po protestoneve. Në që Bashkia Islame ka bërë 50 kërkesa, nuk janë realizuar
nuk ka mundur ta zgjedh problemin, nuk ka arritur ta zgjedh, atëherë pse s'dilni të protestoni? Është drejt demokratike edhe protesta. Pse dalte protestat? Por kur dalim te protestat, thon islam politik. Islam politik dhe radikal dhe ekstremizëm sepse po politizohet mandej. Po politizohet drejtën e kërkon njerëz. O vëlla, a kanë të drejtë, tregom ti mua, a kanë të drejtë njerëzit me dalë me çfarë të paknaçi? Po. A kanë të drejtë njerëzit të lejuar që të protestojnë? Po kjo mesela, a kanë të drejtë njerëzit me dalë? Është drejtë e këtij shteti laik. Po. E po pse më etiketuar se islam politik radikal ekstremist? Pse? Për shkak të veprimeve që janë bërë në protestë. Sa veprime janë bërë? Kur që ndalë gjinja, njerë, gjinë të bukurar, burra, ka nejtë 15 minuta 20 gjysore, që ata që mbalën që kanë folë, që ka pasat dhe që ka e fligjore? Ka zëmë ti mund. Nuk e di, pas, policia. Jepë, dim, se paske qenë ti. Jepë ti paske qenë. Por unë nuk mund të atëmanë në ligjore. Ja, atëherë, pra, po të kishtë ndodhë të drejtësi. Po të kishtë ndodhë të qka, i shfaq, i shmërve. Ne raportojmë që farë ndodhë dhe nuk gjykojmë atë. Pra, mëslimon të jetë paqës. Mëslimon të jetë imponu, jetë ndëtëru me dalë me kërkuë drejten për shami. Kanë kërku për gjami. A me ndoni që ka qenë me drejtë të bëhet në mënyrë institucionale dhe protesta? Është bëhet në mënyrë institucionale dhe protesta. Është refuzuar i protesta. Bashkia Islame s'ka organizuar protesta. Ka, Bashkia Islame ka kërkuar, o vla. Bashkia Islame ka kërkuar 50 herë. Po nuk mjafton të kërkuar. Nëse është kërkuar, po nëse është injoruar, atëherë është dashur që të dhe në fund, është dashur që ka dashur mësit, që të rështë ajo dhe në fund, ka dhe zoti, është dhe në premtimi fort i kriminisit një dëtyrë tash, e spedima për bëta s'pa bëta tapet, zoti din, na spedina, asaj vetë spedin, është dhe në premtimi fort, respektivisht është në shkruë, si mbas fjallëve dhe juve medjave, po edhe ministrisë, se disa zyrtarëve të lartë gjithmonë po ju referohen në mediave. Po dhe se ju po bëni natën ditë ditë natë. Ne vetëm po raportojmë se dim çfarë ka ndodhur. Dhe inshallah lejohet puna shamis. Tek ne me moment që lejohet puna shamis. Puna shamis Allah. Sepse është pjesë e identitetit të muslimanëve. Të lutem, shka ti dikujt na thoj kujt do në botë. Po mos harroni se kësaj radhe kemi një deputete e cila është mbuluar. Po vallahi si ka ardhur mirë, shumë kujt si ka ardhur mirë heq. Edhe mos harro edhe ti edhe tjerë. Vetëm e përmendëm si rast, sepse deputeti i ka fituar vota dhe ky shtet laik e ka lejuar që të jetë pjesë e parlamentit. Nuk e ka penguar as. Ka lejuar, ka lejuar sepse në fund e pa që s'pa bën ndryshe. Shqetësuar që po, na u zgjua juve shteti? Jo more, nuk fë votës. Ka shkuar me partinë politike që ka qenë pushtet. Votës. Ka shkuar me partinë politike që ka qenë votat, kanë vite votat edhe ka marrë 15,000-20,000 vota prej çasoj motre me shabë. E pse se pengoj askënd kjo? S'mujtën me nalë, sepse ke shteti me ta, ke qeveria me ta, këtë rast. Pra ndaj ka fituar, thoni? Unë po. Vetëm se ishte me parti në pushtet? Jo, për ata, por se ishte mbuluar. Dhe ja pohajrën qeveria, respektivisht ministria, partia në fjallë, sepse mund e zetë me vota ma shumë. A i bjen kje që të gjitha femra duhet e mbuluar, a që kje sukses? Jo, por kje i bjen ma ndryshe, se femra mbuluar ka peshtë madhe këtë qeqiri. Qështu i bjen? Se femrat e tjera të cilat i ka marrë me 300 vota femrat e tjera. Nga ajo protest që është bërë, që organizoja atëherë për Shamit, ishte dhënë sinjali për mundësinë e eskalimit të protestës. Sinjali për kujt? Ishte para parë rrezik. Ja, më parë rrezik për muslimanëve. Kemi parë edhe shkrime dhe kemi parë edhe simbole fetare të cilat vinin nga Arabia e kështu. Yeah. Protestojnë në Kosovë për Shamin, pse të jenë të tila ato? Yeah. Mos ta qëtë për një temë, një temë. Protestat e në kanë, kanë shku. Shala leju Shaminja, dhe të shumë për shtatorit tash, për fëndoj. Muslimët janë dhe drejtat e veta. Oshtë obligim. Shteti do të punojnë interes të popullit. Qaj pështet që nuk punë interes popullit, a nuk ka mirë me vetën, me vetë, as me popullin, as me zotën. Pështeti mirë, do të punoj me popull dhe për popull. Të lutem, ne kem nevoj për një pështet, i cilë punë interesat qëqërisë. Qoftë të mështin borgë, se këtë rast. A po thoni që kultura nga shtetet arabe dhe nga shtetet arabe më përgjësi duhet të instalohet në Kosovë për mes Shamis? Shkem puna me kulturën arabe, kur gjo? Ashtë kultura arabe? Ja, së kultura arabe. Ashtë fundament i fesë. Fundament. Po, baza e fesë. Është baza e Koranit. Ja, nuk kanë punë kultura arabe. Mënyra e mbuluarit, s'është e caktuar. Nuk ka caktuar. Por mund të mbulohen edhe me sy. Por ka caktuar që duhet të mbulohet e tërë trupi përpas fytyrës dhe shpakave të dorëve. Por në Kosovë kemi parë të mbuluara që kanë qenë. Edhe fytyrë dhe gjithë. Ai është. A shkruan në Kur'an që duhet të mbulohet dhe a ka mënyrë të specifikuar? Jo, nuk ka mënyrë të specifikuar, ka të kufizuar. Kësa më zbulu, nuk është specifikuar. Jo, asë njëherë,
dhe ato veshe, nëse më ndonë në qitë feregjen, ne nuk e kemi përkra asë një herë, dhe dalim që aty... Kjo e përkra një mbulesën, ku shetë vetëm fëtyra? Qikaq, dhe po, që ka qenë tradicionalit të nana tona, kur gjyma shumë vla. Ne thrasim në një islam tradicionalist që ka qenë deri në vitet e 25-67. E pse kjo islam tradicionalist nuk kishte... Themi para luftës, për shembull, në mos shkojmë në vitet shumë më herët. Para luftës, për shembull, në këtë islam praktikohej një mënyrë tjetër e të falurit të namazit. Yes. Praktikohej një mënyrë tjetër e mbajtjes së mjekrave nga ana e mbanëve dhe xhollarëve të tjerë. Kurse sot ka ndryshuar gjëra. Ka ndryshuar gjëra, sepse mjekra se kjo është temë që pashtë e kam lexuar edhe shkrimin. Po, jena në çështjen e një globalizmi ku tash botash bosi një fshat apo si një shtëpi me disa dhoma. Dhe njerëzit komunikojnë, marrin prej dietarëve të ndryshëm e tjera, atë meselet vogla thjeshta, por pasi Islami din fort mirë, pe them këtë sepse ata na ndëgjojnë dhe na shohin dhe jam besnik ndaj asaj që them. Po edhe muslimanët e din muslimanët. Po edhe njerëz e fushës fetare, po flas qëllimi është njerëz, jo paragjikues, por njerëz e fes, e din mirë se ne thrasëm në një islam që kanë pas pleqtë të tonë. Nga forma e falurit, nga forma e veshjes, nga forma e praktikimit të fesë. Asgjë më shumë. E si është puna e mjekrave? Asgjë më shumë. Puna e mjekrave, ndash me asetanën, ndash si temën, ndash shumë atë madhe, ndash shumë atë vogël, është pjesë identitetit mashkullit, që e zbukuran. është pjesë e fesë evreje që futet të hershme, është pjesë e fesë krishtere. Ata që po e mbajnë në një farë mënyrë të veçantë mikrën themi gjatë, kështu po thonë që është traditë e të dërguarit Zotit. Po nuk duhet se tash këtu, ku tash po dalim të ekstremizmi gradualisht, këtu po dalim të termi dhe definicioni ekstremizmit, se çka kuptojmë me ekstremizëm dhe a ka sinjale, shaja të ekstremizmit në Kosovën tonë. Dëllëm tash, apo? Dëllëm. Unë për vetën time, edhe veshën mbulesën, simbulesë, me të zezë, me mbulu ftyrën, unë për vetën, anë pëse e respektoj, unë e kam parimin në respekt dhe i tjetërit. Të unë, që unë e kam një parim, ma letë, a them, për hirve të ty dhe të tjerë, unë e kam një parim. Të unë, së shëfë qëtë, unë mund të më spajtohë me ty në 99 pika, por unë nuk du të këpës me ty të nga urat lidhës e të komunikimit. Unë do të respektaj, do të nderaj, që ashtu që shihe. Me bindjen tane, me ideologjin tane, edhe me veshën tane. Të onë. Dhe këte onë e thrasën të, o ju njerës. Po këni thënë që në natë e rezë dhe shkojnë gjenem. Po nuk ishkë, po pëse thëmë në, po dhe për mu thëtë që ashtu ata. Po kjo nuk ishkë putë li urat lidhës e me ta. Ju thëni që Zotit sakton kush kushkën? Po dhe, po Zotit sakton dhe. O nuk e qenë gjenem kërka. Basë të librave fetare, po nuk e një thënë që... Po dhe... Ju këni thënë publikisht që ajo dhe shkojnë gjenem. Po edhe katalikshën e përkisha këtër që a thojnë. Por ajo nuk në prejkë njëve. Pse katalikët, më zvalë, thojnë se muslimën shkojnë gjenem? Që falem për respekt. Po për respekt dhe? Po kjo nuk kam asë respekt. Kjo është bindje fetare. O vla, o bindje fetare. Po që fote, që ka thojnë? Se shkojnë anë në gjenet, për jetë kur, po veç ata. Këtë kështu më radhë. Bindjet fetare, e nuk përndysh ajdel devijus, ata nuk ka femu. Nëse një prift katolik, thot në kish, se në gjenet kam e shku këtë dynjaja, ata kam e të shumë e thonë ata gjemate, pëse me ka nga krishter pra? Por, a i ka majtë parimeve të veta. Në parajs, ata nuk e përdori shprejnë të terimin në gjenet, parajs, shkojnë ata që jenë të pakëzuar. Je vetëm krishter, ja. Pa, pa Gëzus. Nesim të ekstremizmë se s'kemi shumë. Mu hatër nuk u mjetë. O nuk e qua e këte në në qmime mos kur gjo. Por bindi e ti fetare, o vla. A ka shanja të ekstremizmë dhe radikalizmë të fetare? Unë nuk e shkuti urat lidhë se me katolikas me kërkan. A ka shanja të ekstremizmë dhe radikalizmë të fetare? Andaj urat lidhë se duhet të mbajmë. Sepse ndryshe nuk shkohet për para vendin tonë. Ne jena muslimon, kemi ortodoks, kemi katolik, kemi ateist, kemi të vetjer. Por të gjitha këto përmendja dhe etiketimin në një farë forme i feve të tjera nga dikush për merët si fyrje. Është bazë për të apostrofuar në është ta një raport se që është ta i departamentit shtetit. Unë je keshë, unë e i bërgjë, ja, nuk... është bindje personale. Bindje personale, po bindje personale zotni.
dhe se cila fe ka bindje të veta, mendon që feja vetë është më e mirë. Po këtë transmetoni tek xhamati që ju ligjëroni. Po se cili hoj, se cili pref, cili derfetar, bindjet fetare të fesë vetë i përcjell të xhamati vetë. A ka radikalizëm dhe ekstremizëm fetar në Kosovë? Ekstremizëm, çka do të thonë fjala ekstremizëm as pare? Çka do të thotë? Fjala ekstremizëm, nëse shkojmë nga konteksti nga ana fetare atje. Nga ana fetare, ekstremizëm në islam nuk ka. Për kundrazi, islamin nga dita e parë e ti, e ka luftuar mënyrën më të vranjt ekstremizme. Dhe ka ndaluar nga çdo lloj ekstremizmi. Çka po të më thonë çdo lloj? Ka as ka mëso. Çdo lloj ekstremizmi, sepse ekstremizmi mund të jetë edhe çështën e vatanit. Çështën kombëtare. Në aspektin fetar, ka ekstremizëm dhe radikalizëm kosovar. Fetar mund të jetë çështën e adhurimit të ibadetit. Fusha kjo është. Ekstrem, çështën e adhurimit të ibadetit. A ke Ramazani muj dit? A shkaj? Pasha e do me azgjeruje 6 muj. Ka kalu në ekstremizëm, qitë pikë. Ekstremizëm është me mbuluje trupën e vetë, motra, femra, gruja, vajza, për pas ftyrës, shpilakave, duarve, se pas mendimi tim. Këta e në aspekte fetale. Po flasim, jemi në regull me këtë, edhe e kuptojmë atë që të një, po flasim në aspektin e sigurisë përgjithshme. Edhe në aspektin... Qka në nënkuptani me ekstremizëm dhe radikalizëm? A ka, apo nuk ka në këta aspekt? Ekstremizëm, që ma shumë fokusohet të ekstremizmi, të praktikimi i fes në mënyrë strikte. Po thoni që ka? Këtu e në dy sene, dy gjanë, apo dy kante. Në një, kemi djemë tonë të cilet i ashtrengojnë vetë vetës vesë në praktikimin e fesë pa e rënduar të tjirë. Në kjetë rast, kjo është e tolerushme, por jo e pëlqyshme. Jo e pëlqyshme sepse i rëndën vetë vetën pa nevoj. Së kërsaj që rëndë 6 muj pa hangur e papi me një sifërës e me një iftarë. E nënçmushme, jo e pëlqyshme. Mirë, personi i dytë, për pas që ashtrengon vetë vetën, shumë ndot me a i pënu të tjirëve. Kjetë rast ka ekstremizëm. Pra, nëse një djali ri... A ka në Kosovë? Për tash, mund tjetin dhe vetë. Nëse një djali ri, kjo është rast. Ka fillu në praktiku fene vetë. Dhe ta zame ka në shumë jekërën aji, ose ku ta dione. Dhe me një herë shkën, dhe mundohet me gjdo kusht me a impënu prindit, vlaot, kolegët, shokut, kjo në farë mënyrë ka përkallu në ekstremizëm. Me gjithë respekt, duke i parë këto zhvillime që pëndodhin, është aspekti fetar kjo që për e shpjegoni, dhe ndoshta në një hapsir më të madhe në gjami mund të shpjegoni më në detaje këta. Por të kënena thuani, a ka ekstremizëm dhe acenohet siguria kombëtare e Kosovës nga ekstremizmi fetar? One dere me dere dje, e kam thonë gjithëherë haptaze se nuk ka rrezik në Kosovë nga ekstremizmi. Prej dje, demantojni? Nuk po thonë që demantoj, por, se numri 40 më përdo këtë shumë i madhë. Më i madhë është? Po dhe mu përdo këtë... Ka qënë të arrestuar? Po, më përdo këtë shumë i madhë, 40, numri 40 i tyne. Dhe po thonë që mund të jenë edhe më shumë? Mund të jenë edhe më shumë, sepse këta kam paralimru, që mund të jenë edhe më shumë, s'po kanë thonë dhe kolizohë dhe 17 në paraburim. Ha të lutëm, që ja kanë vjenë të kërku, po, nuk i di, pra është i madhë për neve. A ne pse me 2 milion nuk është, po me gjitha te nuk du të ndodhë asë një, por ja që ndodhë, por një gja prapë nuk du të besaj kur për jetë. Se dikush prej tyre, apo prej muslimonë praktikus të mirë felt, në gjami të mëndë i keqë për vatanën e vetë, për sigurin e vendit vetë. Zotë më sedasht me pas njërë stilë, por nëse ka, Allahu në arruj për i tyre, larkë tyre qovë shumë. Dhe nëse ka, Allahu mësa mundësoft me realizu qëllimet dasha keqë të tyre, por o aletësoft për si policisë tonë, inteligencës tonë, me i kapë tapë. Gjithë mo më vlasim si të dyshuar që janë. Janë të pavajshëm dhe sa i dukat Allah të fjallinive. Ka kaluar koha shpejt? Shpejt kaluar edhe mbeta shumë sene pa i thonë, nisë diqka, mandër prejve, nisë diqka, nuk e di qka mëjtu me. Kemi ka qko, kështu që kjo është gazetaria, do të shihemi edhe e raftjera, do të kemi në emisioni. Që do të qëtu një falendari shumë për mundësin e dhamë. Kërkojmë shumë falje që edhe ty edhe shikuzve, opinionit, përshka këse ka qeni planifikuar edhe mësafiri tjetër, Zotri Kol Krasniqi, kam beta Karika Bosh, mund tjetë kështu. Ka qenë më mirë me qenë e dhaj me bashkë me bashkë. Ka qenë ideuar për qenë këtë miju. Po, pra, sigurisht. Edhe onë për vete, e me pita. Keni ardhur me atë. Po, sepse lezova biografinë e tina dhe për qenë njeri cili njeh këtë fush, se nuk du të dalë debat me njerë që nuk e njofin fushën, por me dikën që njeh këtë fush, bisedojna dhe me rëndësia që të dyra.
dhe të gjithë me qenë për të mirën e vendit. Shpresoj në raste të tjera. Zoti falënderit shumë për të juve, patëm kënaqësinë. Falënderit shumë. Zoti ju mirënjohës, të nderuar shikues të Radio Televizion 21, me kaq që përfundojmë emisionin Argument Plus. Në ndërkohë do të lidheni me edicionin qendror të lajmeve 21 minuta. I ftuar në emision sonte ishte Mulla Shefqet Krasniqi, imam në xhaminë e madhe në Prishtinë, ndërkohë që mysafiri tjetër nuk arriti të vijë gjatë kohës së emisionit. Miropafshim në emisionin tjetër.